Çfarë është kanceri i qafës mitrës? Atëre, kanceri i qafës mitrës, do të thonë që nga emri kancer dhe qafë mitrës vendosja ku normalisht është, është zhvillimi i qelizave atipike kanceroze në qafën e mitrës, por që normalisht, përpara se të arrijmë deri te kanceri i qafës mitrës, duhet të themi që janë shumë faza të kalimit të qelizave dhe të atipizmit të tyre derisa të bëjnë qeliza kanceroze. Më lejo të them disa statistika të shpejta të OBSH-s për pjesën e kancerit të qafës mitrës, mbi 66,000 paciente në botë janë të smurë nga kanceri i qafës mitrës dhe gjysma dhe tyre vdesin. Në Shqipëri janë diku te 110 raste të reja në vit dhe fatkeqësisht gjysma e tyre humbasin jetën. E njëta gjë diku te 3200 rastet në Angli dhe 2400 rastet në Itali dhe incidenca e humbjes së jetës shkon tek 50%. Kjo do të thonë që njeriu mund të jetojë në çdo vend të botës, por në qoftë se nuk është i kujdesshëm për shëndetin e vet, kanceri ta merr një lloj jetën gjithandej. Dhe ky është indikacion që unë të them pacienteve që të jenë të kujdesshme për të bërë kontrollet e qafës mitrës, duke filluar me një pap test të thjeshtë. Pra, këtu duhet fillojmë me një pap test. Me një pap test të thjeshtë. Njëherë në vit. Atëherë, do të listoj paraprakisht kush janë shkaktarët që na indikojnë ndryshimet e qelizave në qafën e mitrës, që pastaj të nxjerrim se sa herë ne kemi nevojë të bëjmë kontrollin. Sepse statistikisht thuhet që pas moshën 21 vjeçare, pacienti njëri në 2-3 vjet mund të bëj pap testin. Por, ka dhe këtë porin nga mbrapa, që vendoset nga mjeku gjinekolog, që di gjithë historinë familjare, gjithë historinë e jetës së pacientes, gjithë problematikat që ka pasur, të vendoset sa shpesh do bëhet pap testi. Atëherë në faktorët që normalisht indikojnë kancerin e qafës mitrës, numri 1 e mban human papillon virus, që pacientët e thonë gjithandej HPV-ja. Dhe fatmirësisht në Shqipëri kanë filluar të marrin informacione dhe të interesohen për ta depistuar dhe për të kuptuar çfarë probleme do të japin. Pra shkaku kryesor është HPV-ja, që të gjithë e njohin. Që të gjithë e njohin. Dinë vetëm që është një virus. Atëherë si HPV-ja është një virus. Është virus i cili ndahet në dy grupe, në viruset high risk dhe low risk. Dhe normalisht 40 për, domethënë janë mbi 100 HPV dhe vetëm 40 prej tyre kanë tagrin që normalisht të ndryshojnë qelizat e qafës mitrës dhe t'japin probleme. Besoj deri vonë që HPV-ja transmetohet vetëm seksualisht. Ndërkaq, tani mendohet që kalohet edhe skin to skin, pra lëkur me lëkur, edhe nga peshqirët dhe nga pishinat dhe nga zhezlonjet dhe nga rrobat e ndruara brenda për brenda me njëra tjetrën. Dhe duhet të themi një gjë gert që 80% e femrave një herë të paktën në jetën e tyre arrin të kontaminohen nga HPV-ja dhe vetëm 20% e këtij 80% e hospiton dhe bën shoqen e vet në thonjza dhe ndërkaq ne presim probleme. Pra problematikat fillojnë te ky 20% që e hospiton. Sepse HPV-ja ka një gjë që mund të kontaminohesh dhe tek meshkujt për një periudhë 9 mujore mund të eliminohet, kurse te femrat për një periudhë 2 vjeçare mund të vetë eliminohet me autoimunitet. Pra pacienti nuk e di fare që e ka, thjesht e kalon tangent, është si puna e një gripi të zakonshëm që e kalon në këmbë se merr veshje të komplikacione. Por tek femrat eliminohet pas 2 vitesh, tek meshkujt më shpejt, 9 muaj. Ama ke këto që i qëndron në trup dhe nuk eliminohet. Kuna çon pastaj? Atëherë topikën e vet, HPV-ja e ka tek qelizat e qafës mitrës. Dhe un kam shumë qejf t'ua them pacientëve, them, siç ishte Covidi që kishte qejf qelizat e pulmonit dhe t'i shkatëronte, të njëjtën gjë bën, sepse viruset këtë kanë, shkatërrojnë ADN-n RNA-n qelizore. Dhe topikën e vet e ka tek qelizat e qafës mitrës, që normalisht mund të filloj me një atipizëm të thjeshtë, dhe ndërkaq me kalimin e viteve, ato fillojnë agravojnë derisa kthehen në qeliza kanceroze. Për parantezë, favori i kancerit të qafës së mitrës është që të lë kohë që të depistohesh dhe të kontrollohesh, sepse nga momenti që kemi qeliza atipike nga prezenca e HPV-s apo për shkaktar të tjerë, deri në momenti që bëhet kancer, kemi kohë deri në 10-15 vjet. Dhe është shumë keq dhe shumë gjunaf që ti të kesh posibilitet 10 vjet jetës tënde dhe mos t'i kushtosh një ditë të bësh një kontroll ginekologjik për të kuptuar kemi apo nuk kemi probleme. HPV-ja është nga shkaktarët kryesor, thamë, dhe sigurisht që këtu i mshohet fort te pjesa e depistimit dhe fatmirësisht ka filluar të bëhet vaksina e HPV-s. Vendet e Evropës kanë vite që e bëjnë.
Mbaj mend besën time këtu, ajo është 26 vjeç, tani ka qenë 12 vjeç, pra këtu e 14 vite të shkuara në Itali e ka bër atë vaksinën HPV-s, ndërkaq në Shqipëri ka filluar këtë vit. Ka filluar dhe është një moment që neve moment... të japim një jo një alarm, po të ngrem një problematik këtu, sot është problematika, por që ka dhe një zgjidhje. Pra si neve mund të sensibilizojmë të gjitha audiencën tonë, të gjitha që... mamat, gocat që kanë mbi 11-12 vjeçe, të paraqiten pranë konsultoreve. Te libri vaksinave normalisht është thuar edhe bërja e vaksinës së HPV-s. Dhe momenti që ke posibilitetin për ta bërë është shumë gjunaf që ti ta lësh, ta neglizhosh, sepse ti do shpëtosh jetën e gocës tënde. Nga kanceri i qafës së mitrës. Pra, po flasim për pjesën e HPV-s në veprimin që ka te kanceri i qafës së mitrës. Ndërkaq, seksualiteti normalisht është divers. Dhe momenti që kemi problem, momenti që kemi aplikimin e seksit oral, kemi posibilitetin edhe të kanceri nazofaringeal. Momenti që kemi seksin anal, kemi probleme të kancerit anal. Edhe meshkujt mund të bëjnë kancer të penisit nga HPV-ja. Pra ne po flasim për kancerin e qafës mitrës, meqense kemi topikën sot, ndërkaq HPV-ja nuk është se ka vetëm qafën e mitrës dhe lë gjërat e tjera pa kapur. Pra infektohen dhe femrat dhe meshkujt. Dhe Evropa po bën gati tani platforma për të bërë vaksinat e të meshkujt adoleshent. Pra nga pjesa që bënin femrat adoleshente, pra nga mosha 13 vjeç, vetëm femrat tani kanë filluar të bëjnë vaksinat edhe meshkujt. Dhe kjo është gjë shumë e rëndësishme, se të paktën eliminojmë një faktor riskant për pozues për të pasur patologji të qafës mitrës. Por duhet të theksoj që nuk është vetëm HPV-ja shkaktari primar, është një ndër faktorët riskant që normalisht e shtyn më përpara situatën. Duhet të them pacienteve që prezenca e HPV-s është gjetur në pjesën më të madhe të pacienteve me kancer të qafës mitrës, por ne duhet të themi që nuk ka shenjë barazimi midis një pacienti që ka HPV dhe që pacientit që bën kancer. Sepse në mentalitetin e popullatës që kemi pacient, shohim që sapo marrin vesh që del HPV-ja pozitiv, i ka paniku, fillojnë të qajnë, thonë do bëj kancer, do vdes, pra nuk shkon paralelisht prezenca e HPV-s me kancerin e qafës mitrës. Pra, e rrit riskun, por jo domosdoshmërisht kemi shenjën e barazimit. Po cilat janë ato raste kur ti nuk e ke nga HPV-ja këtë kancer mitra? Atëre, tek faktorët të cilët janë stimulues përveç HPV-s, për kancer qafës mitrës kemi fillimin e jetës seksuale shumë shpejt. Multipartneriteti, që normalisht prezenca pacientët që kanë pasur klamidia dhe janë trajtuar, ka studime të fundit që besojnë që ka rizikun shumë të madh për të bërë kancer të qafës mitrës. Klamidia është një sëmundje seksualisht transmetueshme, për ata që nuk e dinë. Ndërkaq, shumë lindje, shumë multi... Nënat që lindin shumë fëmijë, janë më të prirura për të bërë kancer, kancer të qafës së mitrës. Gjithashtu edhe infeksionet rekurente vaginale, pra infeksionet në vazhdim të vaginës, të cilat normalisht nuk janë të trajtuara, janë të neglizhuara, sigurisht rrisin incidencën për të pasur patologji të qafës mitrës. Pra janë 5 shkaqet. Pak a shumë. Po listuan ato kryesoret. Mjafton një pap test për ta parandaluar? Pap testi shpëton jetë. Ne kemi thënë dhe normalisht vazhdojmë të mëshojmë fort. Një pap test, që është një procedurë shumë e thjeshtë, e padhimshme, që normalisht bëhet me njërë pas ciklit menstrual, që kërkon kriterë të vetë, thjesht 2 ditë pa kryer marrëdhënie, ti je e pasur nga sekrecionet vaginale dhe mos jesh me hemoragji dhe i bie, merren materiale nga qafa e mitrës, nga pjesa e brendshme dhe e jashtme. Pra duhet të kemi parasysh, qafa e mitrës ka 2 element, ka pjesën e brendshme, pra nëse dora ime është qafa e mitrës, kjo është pjesa e jashtme dhe kanali brenda është pjesa e brendshme. Dhe ne marrim me material dhe nga pjesa e brendshme dhe nga pjesa e jashtme, sepse normalisht të dyja llojet e qelizave që popullojnë qafën e mitrës gjenerojnë kancere të tipeve të ndryshme. Pjesa e jashtme ka kancerin squamos, pjesa e brendshme ka adenokarcinomën. Dhe sigurisht trajtimi është divers dhe ecja është e ndryshme. Por duhet të theksoj edhe një herë që nga momenti që ti ke një pap test me anomali të qelizave, pra qeliza atipike, deri në kancer të qafës së mitrës, kemi kohë fizike mjaftueshëm që neve të bëjmë çfarë neve kemi nevojë.